Revolta është mbar qytetare, është mbar popullore, është kombëtare. Dallga e saj po ngrihet kudo, vlonjatët dhe shqiptarët po bashkohen pa dallime politike rreth opozitës, rreth Partisë Demokratike që i prind dhe do t'i pri. Kësaj stuhie zemrimi, kësaj shtrëngatet revoltës drejt, e të përligjur, të vlonjatëve të braktisur, të harruar, të shpërfilur, të goditur, të poshtruar nga dyshja Rama Meta dhe shushunjat e tyre. Rama Meta janë mes jush çdo ditë, si brenga, halli, rropatja e përditshme e çdo vlonjati dhe vlonjate. Kush e rriti faturën e energjisë, si që keni provuar prej 2 muajsh, sepse paguani 2 fish më shumë nga xhepi juaj? Kush i rriti taksat? Kush ju a merë një pjesë të madhe të mundit tuaj? Kur çdo kush që punon me djerës dhe me mund me zia dhe të mbyll muajnë? Kush e rriti 2 vjetë me rath taksën e qarkullimit dhe e qoj çmimin e naftës për liter më të lartin rajon?